Ka ditë që zgjohem dhe nuk e di saktë kush jam, jo se kam humbur emrin, jo se kam harruar fytyrën, por sepse brenda meje ka heshtur zëri që më thoshte, kjo je ti, pesë ditë pa identitet janë më të rënda se pesë vite pa gjumë. Janë ditë ku mendja nuk të vret më, por as nuk të mbron, rri pezull, as mirë, as keq, vetëm bosh, dikur mendoja shumë, çdo fjalë e analizuar, çdo ndjenjë e shpërbërë në copa, më lodhi, më shteroi, dhe një ditë. Ndalova, tani them, do jem mirë, jo sepse çdo gjë u rregullua, por sepse vendosa të mos e vras më mendjen, ka një liri të frikshme në këtë gjë, kur nuk pret më aprovime, kur nuk kërkon më kuptim për gjithçka. Kur thua, boll, jashtë. Jashtë do bëhem yll, jo yll që kërkon dritë, por yll që djeg vetë, yll që shihet nga larg, por nuk shpjegohet lehtë, njerëzit mendojnë se yjet janë të qetë, nuk e dinë që brenda tyre ka shpërthime, ka presion, ka luftë për të mos u shuar. Edhe unë jam kështu, e qeshur nga jashtë, kaos nga brenda, por tani nuk dua t'ia shpjegoj askujt, kam harruar kush jam, dhe çuditërisht kjo më ka shpëtuar, sepse kur nuk je askush për pak kohë, ke mundësinë të zgjedhësh prapë, ndoshta nuk dua. Të jem ajo që isha, ndoshta dua të jem më e ftohtë, më e lirë, më pak e ndjeshme ndaj fjalëve që nuk kanë peshë, ka ditë që mendon se po humbet, por në të vërtetë po heq lëkurën e vjetër, unë nuk jam e thyer, jam në rindërtim, dhe rindërtimi është i heshtur, i ngadaltë, dhe i vetmuar, mos më kërko shpjegime tani, mos më kërko versionin e vjetër, ai version u lodh, ky version i ri, Nuk vret mendjen fare, e ndjen jetën më shumë se sa e mendon, dhe ndoshta kjo është mënyra e vetme për të mbijetuar, nëse një ditë më shihni duke ndriçuar, mos pyesni si arrita aty, pyetni sa errësirë kalova pa folur, sepse disa yje lindin nga qetësia, por disa, lindin nga harresa e vetes, dhe unë jam gati të rilind.